Skenjasni arsimës në guxu, ne guxojmë. Çdosht me çan guxojmë. Por mënyrën që shi athojmë tash na valla nuk mundem me marr ata Molotovin edhe atë Molotovin, jo, vetë Kovan me çka i thojnë ata ato bombolla të gaz, ato mi hitësh. Edhe herë institucione me na nuk e kemi anë me. Molotov ku shkojmë barkon kërkosh. Asni mi bu ato. Na me mujt juve është i vesh me. Deklarata që i bojke, që i bojke Kurti çdo ditë kur ish opozit, e sot, a din çka edhe diçka balon sa harrova. Edhe diçka vet vendosja përveç asaj që artikulohet që pajtona ne dikon. A dim se po dokemi na si vetvendosës, sepse qëndrimet e vetvendosës kanë ndryshuar. E janë parafru me LDK-n, me PDK-n, me të tjerë tash ajo doket. Ajo tash i përngjan krejt këtyre partive, edhe prap ju keni të drejtë dikun na thoni ju ju po shkoni mas opinione. A faktikisht vetvendosja ka rënë të gjitha veprimet që i kemi bënë se s'ka rrugë tjetër. Dënik, ato që ka thonë ajë në konë pëllavra. Ok, ta dëgjëm Dënikë. Po më falë. Qështë do që thëni, aktivizmi, është dëshmun se aktivizmi politik, në fakt sjellë rezultate, edhe është vetëm mënyrë për ndryshim. VV-ja me krejt aktivizmin e vetë politik, qoftë në rrugë, qoftë në parlament, kam rrimi i marrë 1.50%. I ka marrë, po mos i me. Në vitin 2004, kur ka pas iniciativat të vazhdushme dhe angazhim jashtë zakonisht të madhë të PDK-s, do më thonë para shpalljes e pavarësis, kanë bri me dalë partia parë. Pra gjitho herë, kur ka aktivizm politik prej opozitës, fiton, kjo nuk është nëjë formullë që... Kjo nuk është... Kjo nuk është nëjë... E qënë përtej formave të politike. Ka pas forma jo konvencionale, pajtohem, mirë po kanë cilë rezultate. Mirë po kanë cilë rezultate, njerëzit i kanë fitu në bi 50%. Sa i përket LDK-s, ndoshta identifikimi... Kanë bo grështet, i kanë fitu... Ndoshta, jo, në mënyrë demokratike i kanë fitu me votat qytetarve. Në mënyrë demokratike. Do më thonë, në një proces demokratik, pas një aktivizmi të gjatë... Ka bo kalimi i pushtetit në mënyrë ma demokratike të mundshme, ju vetëm regjën për dhe shtetit evropiane. Jo, pra ndaj s'ka pas shtet të kapur. Sepse po të kishtë pas shtet të kapur. Se qeverit në Kosovë jo ndruzë dhe 2 vjetë. Se qka oprit me rezistu dhe kusha. Pra ndaj din të përfundoj. Kaja, une, do me thonë, kjo kalimi pushtetit ka ndodhë dhe në zhjede lokale mas lufte, kur kejtë kanë thonë ka mu kol, prap njerës ju në tërheqë, si tu së kanon shpreje. Dhe njukëm, do me thonë, qeverit në Kosovë ndruon qdo 2 vjetë, edhe nëse dikush ka prit që ka me pas rezistencë, kur se kisha mendu që dikush ka prit që ka me pas të partitë, nuk ka prit e pushtetit. Kur rëzut qeveria Kurti, kur arë qeveria Hoti, Albin Kurti nuk e bo një transferi normal pushtetit. Ka rezistu. Qa do rezistuaj të manë puno? Këthemi të LDK-ja. Kështë aty iqë. Këthemi të LDK-ja. Këthemi të LDK-ja. Gjatë krejt këti procesi, opozitarizmi LDK-s, me sa unë e kom numrun, do më thonë si veprime në parlament, është kërkesa për debat për marveshe në Washingtonit, edhe është debati nesër, që këtë debati nesër që do tjetë, do më thonë janë dy iniciativa prej një grupi parlamentarë. Besa identifikoj problemet këto, pra janë me 10 temat të cilat kanë mujt me ungrit, iniciativat mjaftushme ka pas, deputet kanë, opozita, na i në kujtojt një periude kemi pas veç 30 deputet edhe kemi ngrit për dit nga një iniciative dhe kemi ndzirë rezoluta ma shumë që atëherë me 30 deputet, tu i marë edhe votat e deputetve që janë pushtet, së sot që janë 4 të sot deputet e smujnë me ndzirë një rezolut. Do më thonë, dje, par dje, kur PDK-ja e ka asil në parlament një rezolut, kanë mungu edhe vetë deputet e PDK-s, kundër shtrejtimit të rrymës. Më thonë, këtu është një farë problemi. Dikush nuk është të uqu prej gjumi me u këndil edhe me punu në parlament. Na i një konë parlament qatë, e din që është funksionat. Vesh dy iniciativa nuk është problemi tash aktualisht i Kosovës opozita. Sot, e shikova ku vendin. Pakoja prej 10 ligjeve, pakoja prej 10 ligjeve që i propozoj këtë qeveria, shkun të gjitha dhe as